Bonjour à tous. Mirëmëngjesit të gjithëve. Ndodhemi në klasën e tretë me tekstin Supermax 1 në modulin numër 4, uniteti 7. Unité 7, j'aime, titullohet dhe titulli i mësimit. Unë pëlqej pra. Les résultats d'apprentissage qu'on va traiter dans cette séance sont exprimer le goût à partir des verbes aimer, détester, adorer. Demander des choses à boire ou à manger à partir des verbes vouloir et pouvoir. Exprimer la quantité avec les articles partitifs du, de la ou de le. Et donner des conseils pour avoir une bonne santé. Atëherë, rezultatet e të nxënit në këtë mësim, që tashmë kemi filluar, por që do ta vazhdojmë dhe këtë javë, janë të shprehim shijet tona nëpërmjet foljeve. Aimer, détester dhe adorer. Pëlqej, urej dhe adhuroj. Demander des choses à boire ou à manger, të kërkojmë gjëra për të pirë ose për të ngrënë, duke përdorur foljet vouloir, dëshiroj dhe pouvoir mund. Exprimer la quantité, të shprehim sasin, kryesisht tek emrat e panumërueshëm, sepse emrat e numërueshëm normalisht i shprehim me numra 1, 1 ose 2, 3, d, ndërsa për emrat e panumërueshëm do të përdorim les articles partitifs, nyjet e pjesës që janë dy, të la ose të lë. Gjithashtu do t'japim dhe disa këshilla për të pasur një shëndet të mirë, si dhe do mësojmë një menu të ekuilibruar pra. Fillojmë me pjesën e leksikut. Pour manger, për të ngrënë. Quand on a faim, themi j'ai faim. Kur kemi uri, themi j'ai faim, unë kam uri. Atëherë nga kolona e parë kemi frutat dhe prandaj e kam nisur me un fruit. Përveç kësaj kemi dhe disa emrave të gjënisë femërore që nuk janë fruta normalisht. Ndërsa nga kolona tjetër kemi disa emra të gjënisë mashkullore. Flasim gjithmonë tek ushqimet. Atëherë, ato që janë të numërueshëm i kanë vënë me artikle indefini, me nyen e pasquar 1. Ndërsa ato që janë të panumërueshëm kanë përdorur artikle defini, nyen e shuar l ose la, sipas gjënisë. Atëherë, un fruit, një frut, une banane, një banane, une fraise, një luleshtrydhe, une orange, një portokall, une pomme, një moll, une pizza, një pica, la viande, mishi. Mishin e kemi emër të panumërueshëm. Le fromage, djathi gjithashtu, le peu, buka gjithashtu. Le poisson, peshku, por gjithashtu peshku mund ta përdorim dhe un poisson, një peshk, kur kemi për kafshët. Un légume, një perim, un œuf, një vezë, le chocolat, çokolata, por çokolata mund ta përdorim dhe zhv un chocolat, unë dua një çokoladë pra. Un bonbon, një karamele. Pourboire, për të pirë. Tek gjërat për të pirë i kemi të gjitha pothuajse të panumërueshëm. Prandaj dhe i kemi kryesisht me artikle me 2 ose me de la, siç e përdorim në fjali. Atëherë kemi j'ai soif, un kametje. De l'eau i thon ujit. 2 coca, Coca-Cola. Un jus de fruit, një lëng frutash. 2 lait, qumësht. Kemi dhe 2 shprehjet, c'est bon pour la santé, është e mirë për shëndetin, dhe c'est mauvais pour la santé, është e keqe për shëndetin. Atëherë, ose është i mirë, i keq për shëndetin. Shikojmë më poshtë nga ana gramatikore. I përmendëm dhe më lart kemi foljen aimer, détester dhe adorer për të shprehur preferencat, le goût, shihet pra. Aimer do thot pëlqej, détester urej dhe adorer, adhuroj. Janë folje të grupit të parë sepse mbarojnë me er. Foljet që mbarojnë me er
Kemi mësuar rregullin, i heqim R-ën dhe i shtojmë baresat E për vetën e parë, S për vetën e dytë dhe E për vetën e tretë. I zgjedhojmë. J'aime, tu aimes, il elle aime. Unë pëlqej, ti pëlqen, ai ajo pëlqen. Për shembull, j'aime le chocolat. Unë e pëlqej çokoladën. Détester, je déteste, tu détestes, il elle déteste. Unë urrej, ti urren, ai ajo urren. Mund ta përdorim në fjali. Il déteste le poisson. Ai urren peshkun. Adorer, adoroj. J'adore, tu adores, il elle adore. Unë adhuroj, ti adhuron, ai ajo adhuron. Mund ta përdorim në fjali me një emër. J'adore la pizza, par exemple. Unë adhuroj pizzën, për shembull. Kemi gjithashtu dhe foljet vouloir dhe pouvoir. Vouloir dëshiroj dhe pouvoir mund. Janë folje të parregullta të dyja. Dhe siç e shikoni, kemi je veux, tu veux, il elle veut. Unë dëshiroj, ti dëshiron, ai ajo dëshiron. Je veux un gâteau, për shembull, unë dua një ëmbëlsirë. Por mund ta themi dhe je veux du fromage. Unë dëshiroj djath me emër dhe je veux manger. Unë dua të ha ose unë dëshiroj të ha. Pra folja vouloir mund të përdoret edhe me një emër nga mbrapa, por gjithashtu shoqërohet edhe me një folje tjetër, por folja tjetër duhet jetë gjithmonë e pazgjedhuar në infinitiv. Je veux manger ose je veux un chocolat. Kemi dhe foljen pouvoir. Je peux, tu peux, il elle peut. Unë mund, ti mund, ai ajo mund. Folja pouvoir është një folje e cila e vetme nuk ka kuptim. Prandaj, gjithmonë duhet shoqëruar me një folje tjetër mbrapa. Pra, ndryshe nga folja dëshiroj, e cila mund përdoret me emër ose dhe folje, folja pouvoir do gjithmonë një folje mbrapa. Nuk do emër, po do vetëm folje në infinitiv, pra në formën e pazgjedhuar. Je peux lire, unë mund të lexoj. Je peux manger, unë mund të ha. Je peux danser, unë mund të kërcej. Atëherë, përveç kësaj, kemi gjithashtu dhe le partitiv. Nyjet e pjesës në ana gramatikore. Le partitiv, po i thosha dhe çfarë në pjesën më përpara, të cilat i përdorim për të treguar një pjesë tek emrat e panumërueshëm, pra tek ushqimet, por gjithmonë emrat e panumërueshëm. Kemi le fromage, për shembull djathin. Në qoftë se emri është i gjinisë maskullore, përdorim nyjen du. Du fromage. Pra, je veux du fromage. Sepse nuk mund të themi je veux le fromage, unë dua djathin. Le fromage është një term i përgjithshëm djathi, por ne nuk mund të ham të gjithë sasinë e djathit që kërkojmë. Pra, kur themi në kontekstin e të ngrënit, themi je mange du fromage ose je veux du fromage. La pizza është gjini femërore. De la pizza e përdorim me artikle partitiv. Pra, një pjesë të pizzës, je veux de la pizza, dua pizza, pra. Por nuk mund të marrim të ham të gjithë pizzën një herësh, pra e marrim me pjesë. Kemi dhe lëngje të cilat janë të panumërueshme. Lo, uj. Duke qenë se fillon me zanore, pavarësisht nëse është gjini femërore apo gjini maskullore, gjithmonë nëse kemi emrin që fillon me një zanore a, e, i, o, u ose dhe me një h të pazëshme, atëherë përdorim artikle dl. Lo do ta përdorim dl. Je veux dl. Atëherë, shikojmë pak më lart tani. Kemi
Des conseils pour avoir une bonne santé. Disa këshilla për të pasur një shëndet të mirë. I shikojmë me radhë. Boire de l'eau. Të pim ujë. Pra, boire de l'eau do thot të pish ujë. Manger sans télé. Të hash pa parë televizor. Manger équilibré. Të hash në mënyrë të ekuilibruar. Dalimi pak te kjo pika. Të hajmë në mënyrë të ekuilibruar. Çfarë do të thotë? Duhet kemi parasysh që tek ushqimet, kur ham në mënyrë të ekuilibruar, të kemi në tavolinë de l'eau, ujë, dhe proteinat të cilat mund t'i marrim nga la viande, pra de la viande, du poisson ose des œufs. Mund të zgjedhim mishin, peshkun ose vezët. Il faut toujours avoir des légumes. Duhet kemi gjithmonë perime në tavolinë. Përveç kësaj, e rëndësishme është dhe një produkt bulmeti, du lait, du fromage ose du yaourt, qumësht, djath ose kos. Dhe në fund, un fruit, një frut. Vazhdojmë pra me këshillat. Il faut prendre des repas réguliers, duhet hash vakte të rregullta dhe bouger, të lëvizësh. Për shembull, il faut marcher, il faut danser, il faut faire de la gymnastique. Atëherë, në ushtrimet që do të shikoni, gjatë orës së mësimit do ju kërkohet që të ndërtoni edhe një menu të ekuilibruar duke e përzgjedhur disa nga produktet të cilat i përmendim më lart. Uroj që ta keni të lehtë dhe të mësoni sa më mirë.